Mirëmbrëma dhe mirë se po takohemi me emisionin Zoom. Jemi këtu në ambientet e Qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut për një intervistë ekskluzive me zëvendës kryeministrin e parë njëherësh edhe ministrin për çështje evropiane Bekim Sali, me të cilin do të flasim rreth sfidave të procesit eurointegrues, por edhe për shumë tema të aktualitetit politik. Zoti Sali, përshëndetje dhe faleminderit që pranuat ftesën të jeni në emisionin Zoom. Përshëndetje, ju faleminderit shumë për ardhin tuaj në zyrën time. Mirë se keni ardhur. Është kënaqësi. Atëherë do të fillojmë me atë që është diskutuar vazhdimisht e që vazhdon të mbetet shqetësim i shumë qytetarëve për në lidhje me ndryshimet kushtetuese. Ndryshimet kushtetuese, zoti Sali, është një çështje që po përmendet shumë çdo ditë më rrallë kohës fundit. A do të thotë kjo se integrimi evropian është lënë në plan të dytë, duke qenë se BE-ja e ka bërë të qartë se pa miratimin e ndryshimeve kushtetuese procesi evropian do të mbetet i bllokuar? Tani ndoshta lidhur me këtë ka nevojë të bëhet edhe një sqarim për opinionin, për arsye se gjithë fokusi i opinionit është te ndryshimet kushtetuese, e cila duhet ta pranojmë se nuk është kushti i vetëm për antarësimin në BE. Është paralelisht me zhvillimin politik të integrimit në BE, kemi edhe parakushte tjera të cilat janë shumë të rëndësishme. Në fakt, qeveria aktuale dhe unë, si ministri i çështjeve evropiane, jemi duke punuar intensivisht në përmbushjen e hapave apo pikave të cilat kanë të bëjnë me planin e rritjes, e cila është pranuar për 6 shtetet aspirante për antarësim të plot në Unionin Evropian. Dhe në suazat të saj është edhe agenda reformuese, e cila në vete ngërthen 47 pika, të cilat ne i kemi pranuar si shtet dhe punojmë intensivisht në përmirësimin e kushteve, ligjeve dhe rregulloreve të cilat janë si parakusht për krahur apo për të tërhequr edhe mjete financiare nga Unioni Evropian. Lidhur me ndryshimet kushtetuese, ne kemi thënë edhe më herët si qeveri, po edhe tani po e përsërisim, ka gatishmëri të plot për ndryshimet kushtetuese, ajo që opinioni e din si ndryshimi i kushtetutës në aspektin e hyrjes edhe bullgarëve si etni në brenda kushtetutës, por për fat keq e dini se në Bullgari ka një jo stabilitet politik në 6 vitet e fundit dhe kohë mbas kohe kemi ndryshim të qeverive, qeveri teknike, zgjedhje kështu me radhë, dhe uroj që sa më shpejt të mbaron procesi zgjedhor atje. Pas asaj të ketë një qeveri e cila do të ketë mirëkuptim për rëndësinë e mbajtjes raporteve të mira fuqishore, mirëkuptim dhe respektim të aspiratave të shtetit tonë për qenë antare e BE-s. Ne dim pak a shumë qëndrimet e partive politike në Bullgari. Asnjë parti politike nuk është shprehur e gatshme për të plotësuar kërkesën e shkupit zyrtar që është rinegociimi i kornizës negociuese. Tani sa është realiste të pritet një gjë e tillë nga pala bullgare dhe cilat janë sinjalet nga Brukseli? Tani ajo që është pranuar edhe në të kaluarën, se është negociuar një herë për kornizën e bisedimeve, ne nuk presim që do të duhet të rinegociojmë, natyrisht ka qenë një kërkesë jona, që nëse mund të rinegociohet, mirë po edhe me parakushtin e tyre e anës bullgare për futjen e bullgarëve në kushtetutën e vendit tonë, ka gatishmëri për këtë ndryshim, mirë po e presim një sinjal të sigurt nga pala bullgare se kjo do të jetë kushti apo parakushti i fundit për të tërhequr veten e tyre në rrugën tonë drejt integrimit. Kur pritet të ketë diçka konkrete rreth ndryshimeve kushtetuese? Tani për çështjet konkrete ne nuk mund të paragjykojmë, për arsye se presim të kemi një partner të ri në Bullgari pas zgjedhjeve parlamentare, të cilat do të zhvillohen sipas informacioneve që i kam diku në mars ose në fillim të prillit. Dhe pas asaj besoj që deri ka qershori veçmë do të formohet qeveri e re dhe i presim qëndrimin zyrtar nga Sofia.
Cili është qëndrimi i qeverisë, ideja që Maqedonia e Veriut të hyjë në pako me gjithë shtetet tjera të rajonit në Bashkimin Evropian? Tani kështu, e dini se në të kaluarën kemi pas një kërkesë deri te gjitha organet relevante të Unionit Evropian për ta trajtuar Maqedoninë si në bazë të merit sistemit dhe për të qenë një shtet aspirant për antarësim të plot në Bashkimin Evropian në bazë të arritjeve të veta si shtet dhe pastaj në momentin kur paraqitet vetoja nga ana e Sofjes zyrtare, në atë moment ne themi se jemi të gatshëm edhe si pako të bëhet integrimi në Unionin Evropian. Kemi komunikim të vazhdueshëm me gjitha shtetet e rajonit, të cilat e ndjekin rrugën e njëjtë dhe siç e theka edhe më herët në planin e rritjes, të cilin e ka miratuar edhe Komisioni Evropian. Në suazat të kësaj edhe i zhvillojmë politikat në dakordancë me kërkesat apo me kushtet të cilat janë të paracaktuara dhe besojmë që në këtë drejtim jemi duke ecur mirë, duke pas parasysh edhe gjitha ndryshimet të cilat kanë ndodhur edhe te ne në aspekt të qeverisjes, negociimit, kërkesës për rinegocime kështu me radhë, po tani veçma jemi futur në një fazë të stabilitetit politik dhe të punës në kontinuitet në aspekt të plotësimit të hapave të cilat janë të nevojshme dhe janë parakusht për agjendën reformuese. Mirë, kur jemi të politika jashtme, do të isha dashur në vazhdim të flasim edhe sa i përket vizitës suaj, në fakt pjesëmarrjes tuaj në Davos, pra në Forumin Ekonomik Botëror, së bashku me kryeministrin Mickoski ishit atje. Cili ishte rezultati konkret i kësaj vizite, kësaj pjesëmarrje në fakt? Çfarë mund të konsideroni si arritje për vendin? Tani sa për informim të opinionit, pjesëmarrja jonë në Davos ka qenë në dy agenda të ndara me kryeministrin. Natyrisht opinioni nuk ka pa ndonjë aktivitet të përbashkët tonë, për arsye se kemi pas dy platforma të ndryshme. Davosi mbetet një organizim shumë i madh politik, ekonomik dhe në të cilën zhvillohen shumë aktivitete brenda 3-4 ditësh. Dhe kryeministri ka qenë në një agjendë të tij të përcaktuar më herët dhe unë kam zhvilluar një agjendë tjetër në aspektin e takimeve dhe zhvillimit të promovimit edhe të vendit tonë, por edhe të politikave tona, si pjesë e integruar ngushtë me Ballkanin Perëndimor dhe aspiratat tona për një rajon stabil dhe të orientuar drejt perëndimit, drejt partnerëve tanë strategjik, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe natyrisht duke adaptuar gjithë sistemin ton juridik, ekonomik, të sigurisë me BE-n. Në suazat të kësaj kam marrë pjesë edhe në dy panele. Njëra kishte të bënë me Ballkanin si zonë e sigurisë, po edhe së ardhmes evropiane. Dhe tema e dytë, cila ishte më e përgjithshme, kishte të bënë me klimën, me sigurinë dhe kujdesin, për arsye se gjithmonë këto tre tema janë trajtuar ndamas, po në dinamikën e jetës të cilën e jetojmë dhe ndodhit të cilat ndodhin dhe i shohim edhe përmes mediave, po edhe i ndjekim, e shohim se këto tre tema mes vete janë të ngërtyera shumë ngushtë. Domethënë, ndryshimet klimatike shpeshher janë arsye edhe për nxitje të konflikteve dhe konfliktet në fund kanë nevojë të përmbyllen me kujdes apo marrjen e masave preventive përmes kujdesit i cili është i domosdoshëm për përmbylljen e gjithë këtij procesit të ndryshimit në shoqëritë të caktuara apo në shtete të ndryshme. Zoti Sali, kur jemi te Davos, ka pasur shumë kritika, besoj e keni parë edhe nga opozita maqedonase, edhe nga kritikë që funksionarët qeveritar janë takuar vetëm me disa biznesmen, kryesisht me biznesmen hungares, ndërsa nuk ka pasur takime
me personalitete të nivelit të lartë, të politikës globale, e kanë fjalën. Si kundërpërgjigjeni këtyre kritikave? Kështu, në përkthim, organizimi fillimisht i Davosit ka qenë forum ekonomik botëror, që ka të bënë më tepër me natyrën ekonomike, me zhvillimin e biznesit, investimeve, takim me investitor, me njerëz të cilët përfaqësojnë kompani globale me interes të investimeve në shtete të ndryshme. Dhe në thelb, kjo është natyra e këtij organizimi. Në ndërkohë, gjatë zhvillimit të këtij lloji organizimi, ka hyrë në agjendë edhe pjesëmarrja politike apo e liderëve politik, të cilët padyshim se janë vendimmarrës shpeshherë në vende të ndryshme për investime të natyrave të ndryshme. Dhe agjenda e kryeministit ka qenë kjo. Në fillim stabiliteti ekonomik dhe tërheqja e investitorëve të ndryshëm dhe paralelisht në ndërkohë edhe takime ndoshta spontane me lider të ndryshëm politik. E bëra këtë pyetje për shkak se Maqedonia e Veriut mbeti jashtë iniciativës Bordi i Paqes i iniciuar nga presidenti amerikan Donald Trump. A flet kjo për ftohje të raporteve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo jo, për shkak se e dim që shumë vende, sidomos të rajonit, janë ftuar për të qenë pjesëmarrëse e kësaj iniciative, kemi Shqipërinë, Kosovën e kështu me radhë. Kjo iniciativë të cilën presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka marrë si iniciativë për Bordin e Paqes lidhur me situatën të cilën për fat keq që kemi ndjekur gjithë nga afër në Gaza, nuk ka të bënë me ftohje të raporteve nëse një lider apo një shtet nuk është ftuar të marrë pjesë në këtë bord. Shtetet e Bashkuara të Amerikës ne i kemi partner strategjik dhe afatgjatë kemi krijuar edhe politika dhe bashkëpunime të afërta me gjithë institucionet tona dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe ashtu do të mbetet edhe në të ardhmen. Orientimi ynë perëndimor drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të BE-s është padyshim mbetet në fokusin ton kryesor, dhe dua ta cek këtu se një iniciativë konkrete në këtë rast Bordi i Paqes nuk do të thotë se është ndryshimi i orientimit politik të Shteteve të Bashkuara ndaj shtetit ton apo edhe i shtetit ton ndaj SBA-ve. Për shkak se kritikat janë edhe në atë drejtim nëse Maqedonia e Veriut po mbetet e izoluar. Nuk ka të bënë me te. Nuk ka të bënë me te as pak. Kjo është një iniciativë që ka të bëjë me Gazën, me siguri në ndonjë iniciativë tjetër ekonomike mund të jemi pjesë e bordit, kështu që janë vendimet në rrethana të caktuara për një çështje të caktuar dhe nuk shoh asnjë ndryshim të kursit politik. Zoti Sali, kur veç më po komentojmë kritikat, kjo qeveri shpesh është akuzuar nga ana e opozitës, si nga ana e Lidhjes Social-Demokratët të Maqedonisë, po ashtu edhe nga ana e opozitës shqiptare, për afërsi me qeverinë serbe të Aleksandar Vučićit. Si kundërpërgjigjeni këtyre pretendimeve? Tani janë dy elemente të cilat kisha dashur t'i cek këtu, që mendoj se janë argumenti më i fortë që kundërshton këtë tezë. Njëna është se ne nuk kemi mbajt asnjë mbledhje të dy qeverive të përbashkët me Serbinë. Dhe ju kujtohet periudha kur Aleksandar Vučić e kishte adresën më të afërt vizitën në Maqedoni, gjatë projektit të shumë përfolur dhe me shumë optimizëm të zhvilluar nga qeveria e mëparshme Open Balkan. Gjatë zhvillimit të kësaj agjende, e dini, shpesh kishte takime, koordinime, bile edhe këmbim të përvojave dhe hapje të institucioneve për bashkëpunim më të thellë me Serbinë. Sot ajo nuk ndodh. Kur e them te pjesa e bashkëpunimit qeveritar, dua ta cek se mbledhja e parë ndërqeveritare e qeverisë sonë, ku Vleni është pjesë e saj, është mbajtur me qeverinë e Republikës së Kosovës.
Kështu që orientimi jonë si vlen është i qartë dhe ne angazhohemi që bashkëpunimi jonë me Kosovën të jetë më i avancuar për dallim nga periudha e kaluar në të cilën Serbia ka qenë prioritet për fat keq. Në fakt, kur përmendet kjo çështje shpesh ndërlidhet me atë se banka Alta Banka e Serbisë është pranuar në Maqedoninë e Veriut pa problem, ndërkohë që disa vende të BE-s për shkak të dyshimeve nuk e kanë aprovuar këtë bankë. Nuk i kam këtu informacione cili shtet nuk i ka aprovuar, mund të jetë edhe ndoshta edhe vërtet, mirë po banka në fjalë ka bërë hapjen e saj për hapjen e filialës në vendin tonë në bazë të ligjeve pozitive të cilat janë në vendin tonë dhe mbikëqyrëse e këtij procesit është Banka Popullore, e cila është një trup organizim i pavarur në shtetin tonë. Dua këtu të ritheksoj dhe përkujtoj edhe opinionin se një pjesë të aksioneve të cilat janë shitur Alta Bankës për të fituar shumicën e pakos së pronësisë në Stopanska Banka Bitolla është edhe një afërm i një liderit të një partie opozitare dhe kontributi i tyre për ardhjen e Alta Bankës është një familjar i Zotit Ali Ahmeti, është ai personi i cili e ka shitur dhe ne si vlen kemi reaguar asë kohë me argument se është bërë një transfer financiare që ka mundësuar që Alta Banka të merë një pak më të shumicë në bankën Stopanska Banka e Bitollës. Mirë, në fillim përmendet planin e rritjes, përmendet agjenda reformuese, do të kisha dashur disa minuta t'ja përkushtojmë edhe asaj. Ligjet e agjendës reformuese përmenden shpesh kohës fundit. Cilat janë konkretisht këto ligje dhe pse, siç e tha kryetari i LSDM-s dje në parlament, nga 12 ligje të planifikuara është miratuar vetëm një. Sa është e vërtetë kjo? Deklaratët e opozitës nuk mund t'i komentoj për arsye se ato gjithmonë kanë edhe qëllime elektorale, kanë për qëllim krijimin e hutisë në opinione kështu me radhë. Ajo që flasim për agjendën reformuese është se kemi 47 pika për cilat ne jemi zotuar se do t'i bëjmë ndryshimet e duara në dinamik të caktuar. Dhe jemi duke punuar intensivisht si qeveri, si kabinet qeveritar, me gjitha institucionet që kanë të bëjnë me këto ndryshime. I kemi të natyrave të ndryshme, është sundimi i së drejtës, është administrata publike, janë financat, transparencë gjatë financimit të institucioneve kështu me radhë, domethënë ka më tepër lëmi të cilat janë përfshirë në këtë pako, dhe jemi duke punuar intensivisht që të arrijmë afatet të cilat janë përcaktuar. Urojmë që deri në fund të vitit 2027, ashtu siç është edhe marrëveshja, të arrijmë të bëjmë ndryshimet e duhura në bazë të kritereve të cilat i kërkon edhe Komisioni Evropian. Që këto ndryshime të përkrahen nga të gjitha partitë politike? Jemi në komunikim të vazhdueshëm me gjithë faktorët të cilët janë në parlamentin e vendit tonë, dhe besoj se do të ketë mirëkuptim duke pas parasysh se këto nuk janë ndryshime politike të një subjekti politik, po janë ndryshime të cilat jemi zotuar si shtet se duhet t'i bëjmë për hir të integrimit tonë të plot në Bashkimin Evropian. Unë besoj se nuk do të ketë, mund të ketë ndoshta vërejtje, po ato përsëri do të jenë të natyrës elektorale dhe asesi nuk do të jenë të natyrës thelbësore, për arsye se ndryshimet nuk kanë të bëjnë me përcaktime politike të një subjekti apo një koalicioni. Zoti Sali, e kemi parasysh që transportuesit privat janë tani më në protesta në gjithë rajonin, si do të përballojë ekonomia kufizimet e reja për transportuesit privat me sistemin elektronik të Bashkimit Evropian, kur mbi 60 deri 70% e tregtisë sonë është e ndërlidhur me Bashkimin Evropian dhe a pritet ndonjë zgjidhje e këtij problemi? Kështu përsa i përket këtij problemi i cili është aktual për momentin, në bisedim edhe me ministrat paraprak, edhe në resorin ku jam dhe në resorin e
Ministrisë së Punëve të Jashtme. Kam marrë informacion se është paralajmëruar si problem drejt gjithë faktorëve në Bashkimin Evropian dhe në Komisionin Evropian, se do të ballafaqohemi me një problem të këtillë kur të vijë afati i evidencës elektronike për hyrje dalje në suazat të kufive të Bashkimit Evropian. Mirë po duke pas parasysh edhe madhësinë e institucioneve të Bashkimit Evropian dhe performanca e cila kërkon kohë për gjetë zgjidhje, në bazë të ligjit i cili sundon në Bashkimin Evropian, çdo hyrje dalje tash evidentohet në mënyrë elektronike në gjitha pikat kufitare. Sa për sqarim dhe informim të opinionit, kisha dashur të informoj se ky evidentim deri tani ka qenë valid dhe efikas vetëm në pikat e aeroporteve në Bashkimin Evropian. Mirë po nuk ka qenë aq preciz dhe i thukt i prerë në pikat kufitare tokësore dhe ujore, që ndoshta për fat keq tonin, por e vërteta është se që nga 1 prilli do të fillon edhe evidentimi i çdo personi i cili hyn dhe del nga Bashkimi Evropian. Për momentin është numërimi në bazë të rastësisë. Domethënë, për momentin nuk kontrollohet çdo hyrje dalje ose çdo person i cili hyn dhe del nga kufit e Bashkimit Evropian. Natyrisht këtu më tepër janë të prekur personat të cilët merren me transportin e mallrave. Te ata është për momentin edhe implementohet kjo rregullore me 100% efikasitet. Mirë po të udhëtarët e rëndomt është në bazë të rastësisë. Për momentin deri në 1 prill. Prej 1 prilli do të fillojë të evidentohet edhe çdo udhëtar. Do të kalojmë tek çështjet e brendshme, në fakt të politikës së brendshme, dhe kur jemi te çështjet e aktualitetit politik, ajo që dominon në opinionin publik është tema e Safe City-t, e cila u miratua në fakt ligji për kundërvajtje në parlament. Pse i dhat mbështetje Safe City-t edhe përkundër shumë dilemave që ishin në opinionin publik? Në fakt, këto ndryshime kanë filluar vitin 2012. Pajisjet e para janë blerë në atë periudhë 2012-2013 dhe implementimi i gjithë këtij sistemi është tash në vitin 2025, në dhjetor të vitit 2025. Siç u kujtohet, kishim një periudhë test 1 mujor me zgjatje plus 1 muaj dhe nga 1 shkurt i pritet të implementohet plotësisht. Në fakt i shohim ne anën pozitive të këtij implementimi, i cili ka të bënë me rënien drastike të kundërvajtjeve apo shkeljeve në shpejtësinë e vozitjes. Nëse ju kujtohet, kishte një statistik, një numër, ditën e parë kur filloi të implementohet, kishim vetëm në qytetin e Shkupit diku rreth 150.000 kundërvajtje. 150.000. Ditën e nesërme ra në 50%, diku rreth 60.000, dhe pritshmëritë janë që diku rreth 2.000 deri në 3.000 kundërvajtje mund të bie numri deri në momentin e aplikimit. Që do të thonë kemi rënje drastike të kundërvajtjeve dhe nga qendra për urgjencë, pra qendrës klinike universitare në Shkup, marrim informacione se numri i aksidenteve dhe numri i personave të cilët kërkojnë ndihmë në qendrën e urgjencës ka rënë në numër drastik. Do të thonë, nëse ne flasim për vitin 2025, rreth 30 viktima me pasoja të rënda nga aksidentet në qytetin e Shkupit, tani, do të thënë, në këtë dinamik, sikur që e ndjekim, numri ka rënë diku te 10% ndoshta, për dallim nga viti 2025. Nëse kjo neve na e mbron shëndetin dhe është në interes të qytetarëve, natyrisht se ne e përkrajmë si ligj dhe do të vazhdojmë të jemi thirrës që dhe opinioni ta pranon si
një e vërtet të cilën duhet ta respektojmë të gjithë. Natyrisht ne jemi njerëz dhe ndryshimet nuk i pranojmë gjithmonë në mënyrën që secili pret të pranojë, por gjithçka që është në interes të qytetarit ne do të jemi. Është krejt legjitime kjo që po thoni zoti Sali, po pse City të mos vlej për gjithë territorin e vendit? Dhe kjo situatë apo krijon qytetar të privilegjuar dhe të diskriminuar në fakt? Përkundrazi, domethënë gjatë diskutimeve që i kemi pas me njerëz të cilët kanë qenë të kyçur në implementimin e kësaj, na thanë se implementimi bëhet sidomos në zonat ku ka pas aksidente të shumta në të kaluarën. Dhe investimi i parë në sistem dhe në pajisje dhe instalim i parë është bërë në zonat më të ndjeshme të shtetit, që ka të bëjë me qytetet më të mëdha, dhe kjo si dinamik do të vazhdojë deri në mbulimin e gjithë territorit të vendit. Nuk ka të bëjë kjo me ndërprerje të aksionit apo të instalimeve vetëm në 3 qytete dhe tjerët nuk do të kontrollohen apo nuk do të vendosen sisteme mbrojtëse për qytetarët. Përkundrazi, kjo vazhdon edhe më të tjerë. Një tjetër kritik është edhe gjua shqipe në ato emailët e Ministrisë së Punëve të Brendshme që nuk figuron gjua shqipe. A do të vinë dënimet në dy gjuha apo vetëm në gjuhën maqedones? Patjetër ta pranoj se ishte një lëshim teknik i cili ka ndodhur në fazën e testimit, për arsye se edhe ashtu e quajmë periudhë testimi, ka vendim me të cilin njoftimet do të vinë në të dy gjuhët. Dhe së fundmi SH ka dorëzuar iniciativë deri te gjykata kushtetuese në lidhje me këtë ligj, çfarë prisni nga ky proces? Natyrisht çdo vendim i gjykatës kushtetuese do të jetë valid edhe për ne si qeveri dhe do të respektojmë vendimin final, nëse vendoset ndryshe nga ajo që kemi në propozimin tonë. Mirë, atëherë do të dalim edhe te tema tjera të cilat sidomos u riaktualizuan pas takimit të liderëve. Njëra ndër to ishte edhe heqja e qeverisë teknike. A do të mbështesni heqjen e qeverisë teknike? Tani çështja e qeverisë teknike ka qenë një zgjidhje në momente kur besimi ndaj politikës dhe mes partive politike ka qenë në niveli më të ulët të mundshëm. I dim gjithë rrethanat e vitit 2016-2017 si në fakt 2015-2016, në çfarë rrethana zhvilloheshte skena politike në vendin tonë dhe ishte një domosdoshmëri për të kthyer besimin në institucione. Për arsye se kjo ishte zgjidhja e vetme aso kohë e miratuar dhe e përkrahur nga faktorët ndërkombëtar. Ajo ka qenë një traditë e cila ka zgjatur diku 3-4 cikle zgjedhore parlamentare dhe tani kur disa cikle i kemi kaluar në mënyrë në frym demokratike dhe kanë qenë të pranuara si procese fer nga gjithë faktorët relevant të vendit dhe ndërkombëtar, ne e shohim si edhe të arsyeshme që mund periudha 3 mujore të cilën realisht e kemi pasur pasivizim i funksionimit të qeverisë, mund të hiqet pjesa teknike, do të vazhdojë si qeveri e cila shkon deri në datën e mbajtjes së zgjedhjeve. Natyrisht ne jemi gjithë organe të gjalla dhe edhe qeveria është organ i gjallë, diçka që e shohim se nuk funksionon, asgjë nuk ka asnjë ndalesë që të gjendet një zgjidhje tjetër ndoshta kreative, politike. Por nuk kemi kundërshtim në aspektin e tërheqjes së qeverisë teknike, për arsye se ju kujtohet në të kaluarën kemi pas ministër dhe zëvendës ministrë të cilët kanë pas nënshkrime të lidhura dhe institucionet për fat keq në ato 3 muaj edhe s'kan funksionuar si duhet. Shërbimi ndaj qytetarëve është pasivizuar shumë dhe ndoshta kjo mund të jetë edhe një nga arsyet për tërheqjen e qeverisë teknike në të ardhmen. Kur u hap tema që e heqjes së qeverisë teknike apo kur po bisedohet për heqjen e qeverisë teknike, të shumë qytetarë vetveti u asocion në zgjedhjet parakohshme parlamentare. Zoti Sali, do të kemi zgjedhjet parakohshme parlamentare dhe në fakt sipas jush a duhet të kemi zgjedhjet parakohshme parlamentare?
Në fakt, qytetarëve ju duan zgjidhje. Për momentin nuk e shohim të arsyeshme që të ketë zgjedhje, për arsye se nëse e analizojmë mirë situatën politike dhe i shohim gjithë faktorët politik brenda vendit tonë, ndoshta vlenit më shumë të i konvenojnë të ketë zgjedhjet parakohshme, për arsye se në 2 cikle zgjedhore e dëshmoi veten si organ shumë serios politik në vendin tonë, me fitimin e zgjedhjeve parlamentare dhe fitoren në zgjedhjet komunale, me të cilat e dëshmoi veten se është një organ serios, me të cilin edhe votuesi e percepton dhe e njeh veten, dhe ne besojmë se në zgjedhjet e ardhshme parlamentare mund të kemi vetëm sukses pozitiv, ngritje në përkrahjen e qytetarëve dhe asesi rënje. Mirë po, përsëri besojmë se qytetarëve ju duan zgjidhje për jetesë më të mirë, për ndryshimet ligjeve të cilat do të jenë në shërbim të qytetarit dhe as më së paku do të ketë nevojë për zgjedhje. Për arsye se kjo retorikë e zgjedhjeve ka filluar që nga 2024 kur mbaruan zgjedhjet parlamentare dhe paralajmëroheshin pas 3 muajsh se do të ketë zgjedhje përsëri dhe do të dëshmohet diçka e kundërt nga ajo që ishte rezultati i muajit maj. Dhe e shohim se pothuajse pas 2 viteve nuk ka atmosferë dhe nuk ka nevojë reale për të mbajtur zgjedhje. Është edhe një faktor i cili është mirë edhe thuhet, po edhe të dihet në opinion se viti zgjedhor është zakonisht viti stagnimit dhe shtetit ton as pak nuk i duhet stagnim në aspektin politik dhe ekonomik, por përkundrazi një qeveri stabile e cila bile gjatë javës që kaloi e dëshmuam se kemi kapacitet edhe për 2/3 e parlamentit, kemi edhe badanter stabil, kështu që gjitha ligjet që kanë të bëjnë me përmirësimin e jetës së qytetarëve, kjo qeveri aktuale ka kapacitet dhe ka mundësi t'i realizon dhe t'i implementon. Dhe kur jemi të zgjedhjet, një temë tjetër që është aktuale është ndryshimi i modelit zgjedhor. Në fakt, pritet që pas pranverës të hapet edhe debati publik në lidhje me ndryshimet në kodin zgjedhor. A ka qëndrim vleni në lidhje me modelin zgjedhor dhe si e shihni propozimin për një njësi zgjedhore? Lidhur me propozimin që u cek në opinion, për arsye se shihni në kodin zgjedhor nuk ka model i cili është ideal. Gjitha modelet zgjedhore mund të kenë avantazhe dhe dizavantazhe. Një njësi zgjedhore me çfarë parakushte, çfarë prognoze mund të sjell. Nëse jemi të përcaktuar për një model tjetër, cilat janë avantazhet dhe dizavantazhet, përderisa nuk është shtruar kjo deri te çdo faktor politik të diskutohet rreth një teme të caktuar, unë mendoj se gjithçka është e hapur dhe është e mirëseardhur, mund diskutohet, mund gjendet zgjidhje, kompromise mund gjendet, për arsye se ne nuk jemi të prerë për një model i cili mund të jetë më i mirë dhe tjerët zbojnë. Përkundrazi, të gjitha modelet mund gjenden elemente të cilat i konvenojnë njënës palë ose tjetrës në këtë frym e them në aspektin e interesit etnik, po në parim vleni është për gjithë përfshirje të gjitha etnive, të gjitha grupeve të cilët jetojnë në vendin tonë, dhe gjithë përfshirja nënkupton mirëqenie etnike apo mirëqenie sociale në vendin tonë. Natyrisht duhet të ndëgjohet zëri i secilit në parlamentin e Maqedonisë së Veriut, do të merren parasysh kërkesat e gjitha etnive të cilat kontribojnë në vendin tonë. Është një element të cilin kisha dashur ta cek këtu dhe është një situatë në të cilën besoj se ne do ta diskutojmë edhe në të ardhmen. Është pjesëmarrja e diasporës gjatë procesit zgjedhor, e cila për fat keq në forma të ndryshme është izoluar, mos ta them është larguar, për arsye se edhe sot ka të drejtë vote. Mirë po procedura tani me zhvillimin e teknologjisë dhe me gjitha kapacitetet teknologjike të cilat ekzistojnë, sot diaspora mund votoj ashtu siç ka bindje për
për vendin e tij, për vendin e saj, për arsye se ata jetojnë dhe kontribuojnë në ngritjen dhe zhvillimin e këtij vendi, pa marrë parasysh që ndoshta përkohësisht jetojnë dhe veprojnë në vende jashtë shtetit tonë. Kështu që edhe diaspora do të trajtohet si një trup i cili ka kontribuon dhe do të kontribuon për shtetin tonë. Dhe vota e saj, kontributi i saj në zgjedhjet e ardhshme do të jetë shumë e rëndësishme. Dhe përkrahim në këtë si iniciativë, kjo është një nga propozimet tona që mund shtrohen në ndonjë debat i cili mund të hapet në të ardhmen mes faktorëve politikë. Natyrisht këto modele kërkojnë konsenzus më të gjerë, nuk ka mbivotim, nuk ka majorizim të qëndrimeve, nuk mund të thuhet se qeveria e don këtë dhe patjetër të respektohet. Do të merren parasysh gjithë faktorët politikë. Për shembull, lideri i BDI Salih Ahmeti pas takimit të liderëve u shpreh se partia e tij do ta përkrahë modelin me një njësi zgjedhore dhe me prag prej 5% dhe me lista të hapura. Është qëndrimi i tij, nuk ka shpjegim, nuk ka argumentim për çfarë arsye pranohet ajo. Natyrisht jemi të gatshëm edhe të ndëgjojmë gjitha qëndrimet. Domethënë mos t'i anashkolojmë gjitha etnitë të cilat jetojnë në vendin tonë. Edhe ata janë pjesë dhe në numër jo të vogël, domethënë diku rreth 8 deri në 10% janë etni tjera, që ne i quajmë ndoshta minoritete, mirë po kemi etni e cila është 4%, 3%, kështu që numri nuk është i vogël, duhet t'i kemi parasysh edhe kërkesat e tyre dhe nevojën për të ndëgjuar zërin e tyre në parlamentin e vendit tonë gjatë përpilimit të ligjeve dhe diskutimeve të ndryshme. Dhe për fund do të kisha dashur t'ju pyes për çështjet e brendshme të Vlenit. E dini që Vleni është në proces, e dim që Vleni është në procesin e shkrirjes. Këtë e kanë theksuar shumë eksponent të koalicionit tuaj, zoti Sali, ku është Vlen në procesin e shkrirjes dhe a ka realisht krizë në Vlen, krizë të brendshme flas veçanërisht për shkakun e leadershipit? Përkundrazi, fjalën krizë nuk e kemi ndëgjuar në këto 2 vite e gjysmë sa funksionojmë si koalicion. Është interesante se është befasi për opinionin, besoj edhe për skenën politike, se 4 parti politike janë në koordinim të vazhdueshëm dhe vendimarrje të përbashkët, konsenzuale me veprimin e saj edhe në zgjedhjet parlamentare dhe në zgjedhjet lokale. Suksesi është i dukshëm. Opinioni sheh një koordinim të mirë, një trup serios politik, e tani kur kemi të bëjmë me shkrirje apo bashkëveprim apo model të funksionimit politik në të ardhmen, natyrisht tavolina është e hapur dhe janë të shtruar disa opcione. I vetmi dokument i shkruar është nga ish kryetari i Alternativës zotëri Zeqeria Ibrahimi, i cili propozoi në këtë tavolin presidencën apo udhëheqjen e Vlenit me rotacion me mandat 1 vjeçar. Dhe kjo për tani mbetet si dokument i shkruar, natyrisht ka edhe deklarata tjera dhe propozime tjera për të cilat jemi edhe të hapur të ndëgjojmë, diskutojmë, të shohim çka përmendet edhe opsioni të shtrohet i bashkëkryetarit. Ka janë 2 kryetarë apo më është edhe si propozim, po nuk i dim detajet mbrenda, domethënë çka nuk kupton kjo, është çështje e kryesimit me partinë, ka ndonjë orientim për të cilin do duhet të deklarojmë ne gjithë, cili është programi i kësaj partie të re, a do të jetë shkrirje e gjitha programeve të 4 partive politike apo do të ketë një model të ri dhe një program i cili do të jetë i ri për Vlenin. Do duhet të ndëgjojmë edhe palët tjetër, domethënë edhe pjesën tjetër të Vlenit. Natyrisht kjo do të iniciohet në fillim mes liderëve dhe pastaj do të shtrohet edhe në struktura brenda për të ndëgjuar të gjithë faktorët të cilët kanë kontribuar në këtë sukses të Vlenit. Nuk është pronë e 4 liderëve. Vleni dhe suksesin do duhet detyrimisht t'ia dedikojmë gjithë atyre të cilët kanë kontribuar deri tani. Një element i cili besoj se do të trajtohet dhe është mirë të mendohet në këtë aspekt, është pritshmëria nga Vleni. Kush është Vleni në mandatin e ardhshëm? Domethënë, deshëm apo s'deshëm, zgjedhjet e rregullt do të jenë vitin 2028.
dhe si me çfarë bagazhi ne hymë në zgjedhjet e ardhshme. Kjo do të jetë, besoj, ajo sfida më e madhe, e cila do duhet të jep përgjigje në shumë çështje të cilat janë të hapura, pa marrë parasysh pjesën etnike të cilën ne e përfaqësojmë, cilat janë politikat tona për rinin, cilat janë politikat tona për gratë, cilat janë politikat tona në arsim, në zhvillimin ekonomik, në ngritjen apo përmirësimin e institucioneve për shërbim ndaj qytetarit e kështu me radhë. Zoti Sali, ju jeni shqiptari me postin më të lartë, nëse mund të them, në ekzekutiv, jeni tani ushtroni edhe postin e kryetarit të Alternativës. A keni ambicie edhe për t'u udhëhequr me Vlenin nëse ju jepet mundësia? Në fakt, neve që jemi të involvuar deri në këtë shkallë, siç e cekët edhe ju, nuk na është parashtruar pyetja edhe në të kaluarën atë don, por janë rrethana politike të cilat në momente të caktuara të sjellin në një përgjegjësi të caktuar dhe unë për vete domosdoshmërisht e kuptoj se përgjegjësinë duhet ta pranojmë, kur tjerët e vlerësojnë se je i duhuri, ndoshta në moment të caktuar ta marrësh një përgjegjësi dhe një proces ta shtysh nga pika A deri te pika B. Nëse kjo është vlerësim i opinionit, i liderëve brenda Vlenit, nëse ka konsenzus për këso zgjidhje, natyrisht se nuk jam i pozitës që të them nuk pranoj përgjegjësi, për arsye se në politikë kemi hyrë me përgjegjësi të plot, se duhet ta marrim përgjegjësinë politike dhe të jemi shtytës të përmirësimit, shtytës dhe iniciator për përmirësimin e jetës të çdo qytetari që është në vendin tonë. Natyrisht ne i përfaqësojmë shqiptarët, mirë po në politikat të caktuara ne nuk mund të ndajmë kushtet për shqiptarët dhe kushtet për etni tjera apo për grupe tjera të cilët jetojnë në vendin tonë, kështu që përgjegjësia na bie për gjithë neve. Atëherë ju falenderit që ishit pjesë e emisionit tonë. Unë ju falenderit juve shumë, edhe për kohën që keni nda dhe mundësinë që të vini në zyre të më vizitoni, për arsye se agenda nuk ma lejonte që t'jemi mysafir në studion tuaj. Falenderit edhe njerë. Shikues të nderuar, ju falenderit edhe juve për vëmendjen. Kjo ishte intervista me zëvendës kryeministren e parë Bekim Sali, nga unë Ersan Pajaziti. Natën e mirë.